e ushtrisë shëndetërimtare të Kosovës, këtu në prekazin heroik. Të nderuar shikues të Radio Televizionit të Kosovës dhe ju dëgjues të Radio Kosovës, ju përshëndesim kudo që po na ndiqni drejt për drejt. Epopeja e ushtrisë shëndetërimtare të Kosovës, si vjet shënon vitin jubilar të saj. U bën plot 20 vite kujtesë trimërie, që kur nuk do të shlyhet nga memoria jonë kombëtare. Kujtojmë 5, 6 e 7 marsin e vitit 1998, si 3 ditët e qëndresës, heroizmit dhe sakrificës se familjes Jashari. 7 marsi, i ati viti, shënon ditën e bashkimit të kombit shqiptar. Ne, sot nderojmë aktin më sublim të një familje që u flijua për një kauz, çlirimin nga pushtuesi. Akti i tyreve të flijues u bë shembulli më unikat në botë, që vështirë të përsëritet ndonjëherë. Ata u bën simbol shpirtëror e kombëtar. Legjendari Adem Jashari, jo vetëm që ishte i veçantë në natyrën e tij, por ai manifestonte cilësitë një komandanti strateg. Ai me strategjinë e tij projektoi edhe shpëtimin e trashëgimtarëve nga secili trung familjar. Ashtu edhe ndodhi, sepse kur atdheu duhet pa kompenzim, gjaku nuk humbet. Sot në këtë 20 vjetor jubilar, familja e madhe emblem Jasharaj është ripërtërirë saktësisht me 20 antarë të rinj. Akti i rënjes heroike e i Bacës Shaban me djemët e ti, Hamzen e Ademin dhe pjestaret e tjirë të familjes, shënon betejen më të rëndësishme të fillimit e luftës në Kosovë. Pikërisht këtu vund dhe melet e pavarësisë e Kosovës. Sot, kur po ndërtojnë të armën e gjeneratave të reja, në një ngjarje e tashmë tradicionale, frymëzohemi këtu në vendin e trimrive, në prekazin e komandantit të ushtrisë çlirimtare të Kosovës, edhe për ulemi me pietet pranë vendit ku prehet krye heroi ynë, familja dhe bashkëluftetarët e tij. Me ritin e natës së zjarreve, si përmbyllje e epopesë së UÇK-s, kujtojmë luftën titanike të familjes Jashari, qëndresën e tyre dhe sakrificën deri në vetflijem. Në këtë ceremoni tradicionale, edhe sonte, sjellim te ju veprimet e koordinuara të ish luftetarve të UÇK-s, ushtarve të FSK-s, qytetarve dhe rinisë e kësaj treve, veprime këto që simbolizojnë bashkimin e të gjithve në luftën për lirinë e Kosovës. Nata e zjarreve është rit tradicional, simbolizues, në kuadër të epopesë së ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Dhe ky rit tashmë ka filluar. Qëndresës. Pas nderimit që i bën kullës, ata po vinë drejt vendit ku prehen dëshmorët e kombit. Komandanti legjendar Adem Jashari, Baca Shaban, Hamza, Daja Osman edhe të rënët e tjerë. Thank you.
sakrificës. Ata luftuan të gjithë, por edhe kënduan të gjithë. Dhe të fatë në dëshmonë dhe sot e mbjetuara e betejes të jasharajve, besarta, e kësa e kuton këngën e gjyshit, babës e aqës e saj, për më më dhejnë, për më më dhejnë. Vraponi burra se s'ka me frikë, të vdesim sot me besa bes, pram flamurit që u mrej. Këngër e tyre u bëje hon, u bëhim, për bashk luftetarët që e vazhduan luftën në nisur derin e shtirin. Shut up.
legendar, edhe të shmorëve të tjerë të rënë 20 vjetë me parë. Ju ftoj të gjithëve për një minutë nderim. Tani edhe një herë i ftoj që të rështohen edhe të bëjmë nderim pranë barrëve të dëshmorëve. Lavdi dëshmorëve të fundit. Derisa flakadamët po vendosën në vendet përkatëse, nxënësit do të vendosin lule të se cili varë i dëshmorëve. Fillojmë të vëmë lule tek varri i komandantit legendar Adem Shaban Jashari. Vazhdojmë me Bath Shaban Jashari. Tek heroi kombit Hamës Shaban Jashari. Tek nëna Zahide Jashari. Zarife Bankir Jashari. Feride Ramadan Jashari, Adile Bahtir Jashari, Selvete Hamz Jashari, Hidayete Rifat Jashari, Afete Hamz Jashari, Vardete Rifat Jashari, Dirije Hamz Jashari, Iqbale Rifat Jashari, Iqbal Rifat Jashari, Fatime Hamz Jashari, Derina Hamz Jashari, Derin Hamz Jashari, Kushtrin Adem Jashari,
Besim Hamës Jashari. Fitim Adem Jashari. Sadik Hysen Jashari. Afie Ademi Jashari. Osman Shaban Geci. Sinan Ramadan Jashari. Ali Ramadan Jashari. Isak Jashari. Hamid Hysen Jashari. Sal Sheremet Jashari. Çerim Hysen Jashari. Hayriye Zümer Jashari. Şahin Çerim Jashari. Ukshin Çerim Jashari. Ramiz Sadik Jashari. Halit İmer Jashari. Elheme Ukshin Jashari. Hayzer Zümer Jashari. Murtez Zümer Jashari. Abdullah Zeyn Jashari. Smail Cemayt Bazay. Fatime Cemayt Bazay. Hamdi Sadik Jashari. Elfie Sadik Jashari. Fatime Sadik Jashari. Çazim Osman Jashari. Beçir Bayram Jashari. Halil Bayram Jashari. Faik Tahir Jashari. Şerif Brahim Jashari. Nazmi Zuk Jashari. Hamide Ayet Jashari. Kaytaz Malic Jashari. Ayvaz Kaytaz Jashari. Huyar Zeyn Jashari. Bahtiye Zeyn Jashari. Kerim Zeyn Jashari. Hanife Zümer Jashari. Mihriye Jashari. Sabriye Jashari. Artim Seydi Jashari. Lavdi. Kaçë në këto qaste, kudon e hapsiren për rreth, bondisen plakatanet të cilët simbolizojnë për hapjen e zjarit të liris dhe luftës shkirintare gjithandej Kosovës. Në momentin kur bondizet zjarit kryesor, që simbolizon zjarin e pushkës e komandantit legendar Adem Jashari, i cili shoqërohet nga zjarret e ndezura në të gjitha vendet ku zhvilluan betejat, anë e kënd Kosovës. Nga komandanti ju, është porosia e tij për të sotmen dhe të ardhmen. Është obligim shtetëror e kombëtar që ky amanet të përmbushet. Të nderuar që pranishëm. Tani, edhe në këto momente, në qytetin e Skënderaj, bondizën të shekëzjarë të liris, drita e tyre bondriqon rrugën tonë, rrugën që ne ndriqoj familja Jashari dhe të gjitha ta që dhanë jetën për lirin që ne sot gëzojmë.
të ndëruar të pranishëm, manifestimi i natës e zjarëve vazhdojnë me pjesën artistike e koncertin kultura artistik në sheshin Ardenja Shari në Skënderaj, ku edhe e kalojnë transmitimin ton të drejt për drejt. Ju falenderit shumë për pjesëmarrje. Çeta se. Çeta se.
Yes.